Këtë fundjavë Pashke, Agai ka një sfidë për ju. Në kërkim të vezëve. Duhet të mblidhni sa më shumë vezë, grupi humbës do të ketë një dënim. Mu më kap adrenalina kur filloi sfidën. Ishte gjaja më bukur që kam pa në tanë botën, si e keni bo këtu. Asnjë s'ke gjetë? Asnjë, po që Alban Group është e vdekme që do humbasi. Gjeta 50 copa, 48, fiks. Një dy ja mora në ujë, 50. E ka besoj gjitha vezët kam gjetur. Unë kur i pash këto vezë, tha, a janë më rështu voju. Unë kur e pash një votë vogël, realisht nuk e mora. Gjeta vetëm një vezë, që po mos kisha gjetë vezë fare, do më kishte ikë menja. 25, 16. 200 copa i kena. E gjetëm pak më shumë se tjerë, fitum nga të sfidën. Të theva. Aha, është ta. Iku. Qa ndodhe? Dy hume. Ulini pak gjakrat, merruni vesh me njëri tjetrin. Shumë vjet gëzuar. Viva! Hajde cheers pra, sa më Nuri dhe Daneles janë nominim. A mund t'japim dorë trokitje gjithë pavarësisht se për kë jeni? E t'ju urojmë fat sa më të mbarë. E të dyjave fat sa më të mbarë. Go, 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 go.